sempre. Nothing, G. Watching the game, having a brew. What's up with you? Të ndërojmë ishë mi mbrama, për të akomi në emision tonë dhe të yën prodhimi yën është pasurion në studiën nëmër nëjtë të televizionit Opinion. Edhe njerë në këte ditë paksa të ftohtë të tetorit, dhimëri në erdhë pak më shpejt, ne do të bisedojmë për drunjet, për pyjet, për malit dhe naturisht, misavirë në emisionit tonë të sotëm, kemi zotri Izet Osmani, inxhinier i Pylltarisë, dhe përgjegjës për Pylltarinë këtu në komunën e Prizrenit. Zoti Ismet, Izet, mirëmbrëma dhe mirëseret në emisionin tonë. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Unë kom pas rastin dhe fatin që disher me ju dhe bashku me punëtorit ju e temë në pylëzimin e si përpaqit të shveshura, ka shtëpia, bjeshkatore dhe në shumë vendet e tjera. Më duket se keni një kohë të gjatë këtu në Pylltari, dhe komunikoni ju me pyjet, komunikoni me lisat, komunikoni me druj, aqë shumë jeni dhënë në masë kësaj pune? Po, ndërrumi moderator, unë në Pylltari punoj që 15 vite, nga viti 1999. Ne në Pylltari kemi një angazhim mjaftë madhë. Ky sektor i Pylltarisë është shumë i ndihshëm, dhe ka përgjësi. Qëllimi i kësaj bisedi ishte të kuptojmë nga ju se qëfar është gjendja e pyjeve në komunën e Prizrenit. Dje se tash në kohën e dimrit apo gjatëverës prejnë shumë druj legalisht dhe ilegalisht dhe pyjet zhveshën. Në thoni në fillim, qëfar është gjendja e pyjeve në komunën e Prizrenit? Gjendja e pyjeve në komunën e Prizrenit, mos ta marë si për lavë datë, duke i krahasuar me komunat tjera. Komuna Prizrenit është model i mbrojtjes pyjeve në krahasim me komunat tjera të Kosovës. Tek ne falë qytetarëve të Prizrenit që kanë një vedije të lartë të cilët nuk e dëmpin pyllin pa dokumentacion. Do thëtë duhet ju kenë lakmi në gjitha qendra të tjera komunale në Kosovë? Për momentin ashtu është. A keni rrojt më të fuqishëm dhe... Jo, nuk është se rojët janë më të fuqishëm, por niveli i kulturës qytetarëve është me ngritur këtu në Prizren. Dhe për ata nuk i dëmtojnë pyjet, i ruin. Dhe mund të në na kenë lakmija dhe shumë qytetarë tjerë. Në thoi, sa si përfaqe me pyje kemi në Komuna e Prizrenit? Komuna e Prizrenit, vetëm Komuna e Prizrenit, Drejtoria Përbujqësi, Zhvillim Rural, Autoriteti Pyjor Komunal në Prizren, po se donë, se ne jemi një sektar pra në drejtorisë bujqësisë, po se donë 18.500 hektarë pyje publike, 7.570 hektarë pyje private, kemi edhe zonën e gjelbërt e cila përfshin një si përfaqe prej 2.000 hektarëve. Gjithë këtë si përfaqe ne e mbrojmë me 11 roje. Kemi edhe një staf teknik, kështu që kjo është si përfaqe që po se donë për momentin njësia pyjore e Prizrenit, duke e përjashtu Parku Nacional, sepse Parku Nacional është ndonë veç dhe ka teritorin e vetë. 17.000 hektarë. 18.500. 18.500. E në pak a shumë për një qytet, për një komunë? Këto e në pak, në kemë dëshirë të kemë 100.000 hektarë për qytetën e Prizrenit, por atë që kemë si përfaqen dhe atë që është teritori për momentin. Ne kemë si përfaqen matë madhe, po një si përfaqen bukur e madhe ka shku si në Parku Nacional. Në shpalë zonë e mbrojtër, është ato i mbronë dhe i menagjën Parku Nacional. Në thuaj, do t'ishte mirë t'i kemi edhe 100.000. Pse do t'ishte mirë? Pse do t'ishte mirë t'i kemi 100.000 hektarë si përfaqe, sepse furnizimi i drunve në rrëth parë, për qytetarët ishte më i kollajshëm, ne dhe dyta pyjet, ne edhim gjithë se pyjet të thithin dioksidin e karbonit, lirojnë oksigenin, jënë filter i natyrë, i jetës tonë, dhe më thonë. Kështë qenë ka mirë, pyjet, drujtë, marin azotin, në epin oksigenin. A du t'i pagujmë na ata, apo, sigur politikanë tonë, a du t'i apim votat pyjeve, apo, a du t'i kujdesim, t'i ruajmë? Sigur qytetarët e Komunës Prizrenit ta dëgjenë këtë emision, i cili është për pyjet, mu më vjen mirë që në këniftu neve si ekspert i pyjet në këtë emision në juj.
on kisha dash se të ketë më shumë emisione për pyjet dhe të ta dëgjojnë gjithë qytetarët, pa marrë parasysh se ku jetojnë, si në qytet, si në zona rurale, dhe do të kuptojnë për pyjet e qytetit vet dhe do të vejdisohen se çfarë roli kanë pyjet në jetë. Hajde, zotëri Zetë, si inxhinier i Pylltaris, ju keni diplomuar gojja kohë më herët në Tiranë. Çfarë roli kanë pyjet për qytetarë, thanë? Pyjet kanë një rol shumë të madhë. Unë për veti, personalisht, si inxhinier i Pylltaris, kam dëshirë që asnjë dronë të mos pritet. Kam dëshirë të ruhet pylli, sepse në pyje Në pyll është jeta. Jeta është edhe jeta e florës faunës. Ne aty për shembull në qytet nuk mund të shohim një kafshë tegër. Ndërsa kush ka fëmijë mund ta merr, ta viziton për shembull mal të shohë një kaprall, një lepur, një diçka. Kjo është mirë. Të gjithë dimë se një pjesë të mirë të botës e furnizon Amazona me drujtë të larta, jep oksigenin. Ne pa pyje kishë mujtë të jetojmë pa drujnë? Pa pyje është shumë afër është rrezik nga nxemja globale, sepse pyjet e mbrojnë, domethënë nxemjen globale. Kom dëshirë të di, zotë Rizet, një lisë, shumë. Qëfar loje të pyjeve kemi këtu, të lisave kemi këtu në Komunë e Prizrenit? Komunë e Prizrenit ka shumë loje drënjëve. Duke përmendur disa pyje gjithë mbajtëse, janë këto halorët, është pisha, breu, ndërsa pyje gjithë rëndëse është ahu, dushku, gjitha. Prizrenit njëhet, pyje të Prizrenit njëhet me lojloj shmërinë e drënjëve, kështu që Komuna Prizrenit posedon një numër mjaftueshëm të llojeve të dronëve. Shembull, një pish apo një ah, sa vjet duhet që të rritet dhe të merë formën e lisit dhe të na jap oksigjen të duhur? Një dron, pa marrë parasysh si ashtu edhe pish, i duhen 40 vjet të rritet dhe të na lirojnë neve oksigjen. Nëse unë e prej një pish, apo një ah, apo një bung, shemëll, tash 20 vjetë ne do të kemi mungesën e një disi. Po, ashtu, është që se prijet pa kriterë. Pa kriterë, pa caktimin që i caktojnë ekspert, se pyet menagjohet në basë të planëve të menagjimit që janë me afat 10 vjeqarë, është edhe plani 1 vjeqarë i menagjimit. Drunët për të prerë caktohen nga ekspertët, shenohen dhe janë drurët e smurë, drurët që pengojnë, ato hiqen. Në qofë se prijet një drunë, pas një kriterë, do me thonë ne bëjmë pengim natyrë, e dëmtojmë natyrën, ambientën, gjithë shka. Drurët e smurë, qëka do thotë kjo? I smurë është dru i lakumë, ka ndonjë smundje, me defekte. A nuk shërohet me qutë të mjeku apo jo? Druri për fatkesh nuk shërohet. Dhe rojtarët e juaj ju tregojnë, ju shkoni në teren, unë i di se tërë kohën jeni në teren, kom qenë unë me ty disa herë, bile te gurizi këna pas pa një bol të madha nëse të kujtohet. Po më kujtohet. Ishte një gjarë për shumë i madhë, mjë për ishte knasi, të shoj madhë gjarë për nësi si este dhe shkoj rrugës vetë, ne vazhdojmë ultimin. Druri smut. Për shembull, rojtarët ju të regojnë cili dru është smut, a ju shkoni si inxhinier në teren i përcaktoni? Edhe një herë, unë e po për sërëc, falënderit për ftesën që më keni banë në televizion në juaj, në TV Opinion. Ne si Pylltari, ne si njësi komunale e pyjeve, jemi çdo ditë 24 orë në shërbim, në detyrë. Ekspert e Pylltaris janë çdo ditë në çdo pjesë të terenit dhe ne i vëzhgojmë gjitha pjesët. Rojet janë në teren dhe ato na njoftojnë nëpërmjet raporteve mujore, javore që i sjellin, edhe ata na njoftojnë për çdo drum. Pylltaria është interesante se si vepron, si punon. Me të drejtën, në këto vitet e fundit
me ligjin e pyjeve dhe udhëzimet në fuqi që janë, asun si ekspert nuk jam i kënaqen. Nuk jam i kënaqen se lanë shumë boshllëke në menaxhimin e pyjeve. Pyjet nuk janë centralizume, decentralizume, janë centralizume. Njësia komunale, për shembull Agjencioni Pyjor i Kosovës, që është me qendër në Prishtinë, ka 5 zyre regionale. Një prej zyre regionale është në Prizren. Ne, si njësi pyjore, jemi me kompetenca delegume në për komuna. Kemi vetëm sektorin e mbrojtjes. Planifikimin e bën agjencioni dhe menaxhimin. Si, Prishtina bën planifikimin për Prizren? Po, dhe menaxhimin. Mu vjen shumë interesant qëse një shpi, dhezet të në qytet, e zjarfiksat janë menaxhohen në Prishtinë. Merrem me mend qytetarit do ta thirr Prishtinën, me thirr zjarfiksin në Prizren me fikat atë shtëpi. On jam për një menaxhim më të mirë, më të qëndrueshëm, po jo në këtë formë, cilën sot menaxhohen pyet në gjithë Kosovën. Kjo më vjen mirë, të ndërruar miq, unë ka kohë që jam në kontakt me Zotë Rizetin, po edhe njëpim i kështu dhe shpesh kam dëshirë edhe si bëshkatarë dhe dalim në teren i shoh pyjet, thashë që ka kohë më thret, dal dhe knaqem me bukurit në Tirore që nga ka falur Perëndia. Mirë po edhe me punën dhe djesë që bëjnë punëtorët e sektori këtu në prezident në krye me inxhinierin Izet Osmani. Mirë po, disherë këmë legjuar se ju nuk mund të vendosni këtu në Prizren, nuk mund të planifikoni këtu në Prizren si të menaxhon pyjet, qka të prejet, qka të mbilet, si të sileni, dhe du gjithë raportit të dërgoni në Prishtinë dhe Prishtina të vendosë. Unë edhe njerë po them, le të dëgjojnë gjithë dëgjusit se njësia pyjore në Prizren, se e ka sektorin e mbrojtjes. Mbrojtja pyjëve bëhet prej një motorëtarëve, dy teknikëve dhe unë si inxhinier. Punojmë 24 orë pa ndërprerë, i përgjigjim çdo telefonatës, çdo rastit ku vidhë druni pa leje dhe pa që pritet pas një kriterë, qoftë në pyje publike, ashtu dhe në pyje private. Unë po e cek se Agjencioni Pyjor i Kosovës, kur ka bë delegimin e kompetencave në për komunat që e ka delegu sektorin e mbrojtjes, në ka delegu të mangët, me thonë me një fjalë sakat, nuk i ka mbulu si përfaqet e pyjeve me roje cilët duhet me qenë mbulum. Sepse për një rojtar me ligjin mbi pyjet, duhet ketë prej 500 hektarëve dhe 1500 hektarë. Kaqë si përfaqet duhet ketë një roje. Unë për momentin kam 18500 hektarë pyje publike, 7574 hektarë pyje private, edhe 2500 hektarë zona Gjelbërt. Më bjerë për se cilin rojtarë nuk e di sa nga 2700 hektarë me erujtë. Gjatë që nuk mund me bo rojët e pyllit. Dëtët, nuk kanë mundësi të kujdesin me sigur si basti që është 1500, po dhe në 2500 nuk kanë mundësi. Dhe qëfar duhet të bëjmë? Ne, me gjithë se disarë kemë bo përpjekje, edhe me drejtorin e bujqësis, edhe me ishë drejtorin e bujqësis, edhe me këtë që tani, kemë bo përpjekje për me shtu numër në rojeve. Por, bugjeti i mangët nuk ka leju që ne të pranojmë në një punëtor të ri dhe të mullohen në këto zona. Ne si sektori mbrojtjes duhet posedojmë një kamion, duhet posedojmë disa punëtor fizik. Arsyeja pse të posedojmë në një kamion dhe punëtor fizik është konfiskimi i masës dronore që presin ilegalisht. Se ne shkojmë me një makinë, se kemi vetëm një makinë, shkojmë dhe takojmë një person me një traktor, ne dojmë pja konfiskojmë dhut. Ai nuk në dytyrohet me pru traktorin në Pylltari dhe duhet me konfisku dhut, në s'kemi se si me konfisku. Ju përmendët dhe 7.000 hektar zonë private. Ato e pronë private të fshatarëve, të qytetarëve që dojnë në zonat rurale. Në kujdesin atave duhet ju të kujdesini? Edhe me legjën është që pronari të kujdesit, dhe është përgjec, ndërsa edhe ne kujdesimi. Po ne kujdesimi më shumë se pronari. Ashtë interesant kjo të këpyjët private.
Në qofë se një fshatar ose një pronar, një pyllit privat, pa marë parasysh në qytet apo në fshat, I drejtohet zyrës tonë për me bo një kërkes, me I thonë leje me prej një drunë, se afati për dorëzimin e kërkesave, si pas ligjit, në bybyje është prej një janare deri me 31 mars. Në qofë se nuk I dërzonë mas 31 mars, nuk I pranohen kërkesat. Nuk pranohen. Edhe dorëzimi I kërkesave dhe landë për pyrë private janë shumë interesante që askush e dhonë si ingjenjer, që nuk mujë miron fije. E bjerë landën tekner, një simpjore, dërzonë, listën posedu se kopin e planet, letër një oftimin, për parcelën e vetë, ku kërkon me bo me prej e drunë. Mandej na, mas 31 mars, duhet me adërzu agencionit pyrë, zyrës rajonale. Agencionit pyrë cakton një teknika po ingjenjer, me bo damkimin. Palë cilat kanë dërzu kërkesat tek ne, në vindë tonë tër vitin, me muj, me dit, në tek zyrët, kërkojnë kryrën e landës sa ma shpet, ne nuk kemi forës, nuk kemi mundësine, mi thonë agencion që të kryrën të landës, se palë të ne kanë dërzu landën. Edhe këtu bëhot një farë, jo e drejt ndaj qytetarve që të bëjnë kërkesa për pyrët private. Këtu e shoqë shkilet e drejt atyre. Vjen keq edhe mu kur I shoh tu sjell vërdall zyreve tona. Për malin, do të thotë pyet private. Personi që ka një mal nuk ka të drejtë ta prenë një listë pa u drejtuar te kjo. Nuk ka të drejtë. Dhe ajo kërkesë zhagitet. Është rregulluar ashtu me ligj, jo që zhagitin personat, po është e komplikuar me ligj. Ligji e ka komplikuar si land e cila nuk mund të zgjidhet mëna ditës ose mëna javës. Kush duhet të mirët me këtë? Ne në rrëth pare pranojmë kërkesën, si njësi komunale, pyore, ma ndë e dërzojmë në agencion, agencioni cakton një ekspert për bebo damkosin në fund të lisit, kur bën damkosin, neve në dërzojmë lisën e damkosis, ne ma ndë e japim lehen me bo premjën e drunjeve. Premjën, kjo është interesant. Por, kur ndollë që një pjesë e mirë, si përbajtës pyjeve, së murën. Qëfar së murën? Si së murën pyjet, lisët? Për fatin e mirë, tek ne në prizërën nuk kemi asi raste. Për fatë mirë në prizërën nuk kemi asi raste. Sepse duhet t'i trajtojmë edhe ata kur së murën, duhet t'i heqim që mos t'infektohen drunit tjerë. Ne për momentin kemi pyjet e shëndosha. Unë kam pa një pjesë të pyrët ne nga Gogja Balkani, ka bashi, ishën mjaftë të mdëmtuara, ishën disa thoshin se janë të sëmura, disa thoshin kararraja, ishën dhe të djegura. A mundët njeri, dore njeri të bëj këta, po? Jo, ato pyrët I di ku janë, I di sakt, tash ajo pjesë ka kalu në parku nacional, deri kur ka qenë menagjimin tonë, kujdesin tonë, Ato pyjën të ahut, kanë kalu vjetërsin bi 120 vjetë dhe dëmtohen vetë nga natyra dëmtohen. Dhe kishën rrë, shumë lisa kishën rrë në rrë? Shumë dega, shumë lisa kanë rrë, dhe më thonë, në tokë. A ka drejt dikush t'i pres t'i merë? Jo, pa një lejë nuk ka drejt, asë kush mi prej, asë mi marë. Po të në penges atë? Ashtë penges, po duhet të... Pra ta thashë se Parku Nacional e ka zëru teritorin. Unë jam... A dhëru si mbëjtis pyje, unë vetë kujdesim për pyjet. Por në ato pjesë ku zëru Parku Nacional, ku I ka fut disa pjesë të pyjeve, si për shambull në Korisha tje, në Kabash, Koretniku, një pjesë të Koretnikut, vetëm që I ka dëmtu, se nuk I ka mbrojt, dhe nuk është duke I mbrojt. Deri më tani, 600 hektarë në Koretnik janë paroje, dhe dëmtuën për shdonat. Janë pjesë e Parku Nacional. Që se një zonë shpallët Park Nacional, në dim se shpallët më mbrojt, më rujt, më së më premje. Aty bëhet premje pa ndërprej. Do më thonë premje ilegale, jo legale. Edhe në Kabash jo për momentin, po në disa pjesë që ne I dim, bëhen premje. Dhe nuk kanë staf, nuk I dim, më shumë pse... Por janë agencion, është Park Nacional. Ashtë Park Nacional, po edhe parku, së kur ne njësia komunale, duhet I ketë rojtë për sëtë dhe në zonë, duhet a ketë stafin, mos lehen që të bëndë premjet ilegale në përpyje. Neve për në vjenë keqë, mu për personalisht, për pjesën e koret njëkit, po në vjenë keqë se e kam brojtë 14 vite, dhe asë një drunë s'ka që një prerë.
Me shua aty sot, më vjen shumë keq edhe nuk shkoj, vetëm se është ajo previ, nuk shkoj me pa edhe vetëm me sy. Është interesant se përmendë pjesën Krutnikut dhe përmendë këtë pjesën e Kabashit ku drunjtje në përtokë, pjesa Krutnikut është duke u zhveshur. Është rrezik kjo që një ditë e këtë pjesë të jetë e zhveshur dhe mos ketë asnjë lesë. Në qofë se nuk vendosin në do një roje, në qofë se nuk vendosin në do një kontrol, ka mundësi shumë shpet dhe vjen dhe të prerja gjitha dronëve dhe mos të ketë asnjë lesë. Jo vetëm në Krutnik, po në gjitha pjesë, edhe në qofë se është në kujdesin tonë, në qofë se ne nuk intervenojmë shumë shpet, pjesë zhvishen dhe mos të ketë dronë. Zëtër Izet, ju thëtë se qyteti, qytetarët tonë, komuna prezidentë është përmendur në Kosovë, se një zonë ku ka shumë pak prerje ilegale, shumë pak dëmtime. Ne shohim çdo ditë në ekranet tona dhe në media tjera elektronike dhe të shkruara dëmtimet do të bëhen në masë të madhe nga qytetarët. Keni bashkëpunim të mirë me qytetarët ju? Ne bashkëpunojmë. Ne komuna prezident ka 72 fshatra, bujmë të thonë. Kemi se cilin fshat nga ne apo dy bashkëpunëtorë që bashkëpunojnë me ne, informatorë që në edhe në qytet me qytetarët kemi shumë bashkëpunim, kemi me shoqatat, si për shembull shoqatën e bishkatarëve, Sharri që është, edhe disa shoqata tjera, kemi shumë bashkëpunime të mira, i koordinojmë punët. Po bashkëpunimin më të mirë ne kemi për mbrojtjen e pyjeve me policinë e Kosovës, e cila na del ndihmë. Por pengesa më e madhe neve që na bëhet për me ndalu këta dëmtues është gjykata dhe prokuroria. Unë befasohem, e kemi një rast në Krutnik, një recidivist, po e thëmë këtu publikisht, është recidivist, disa ere kanë hasë, rojët dhe shërbimin teknik natën, ju kanë marrë gjitha mjetet, ka urdhënuar prokurori me lëshu mjetet. Kjo na befason, pse gjykata nuk e ndryshkon. Ndërsa prokurori ju ka dhimbë, personin e fjallë dhe ka lëshu? Ka mundësi që ju ka dhimbë. Unë befasohu me prokurorin, me gjykatën, si e liran një dëmtues të pyllit. Ose mu, për një rrëpë sigurie më dënan 50 euro, ose një që në sa më ka vu gjobën polici, absolut, prien 10 kubik droni, nuk e dënan. Interesant është të ndërërmi që pylli është pyll, mali është mali, druni është dru. Një dru, shamëll një pish, apo një ahë e tjerë, si që ta dhe inxinjeri, zëtëri Izet Osmani, në vitet, dejnë 20 e më shumë vite, që të rritet dhe të nëjep neve oksigen. Pos oksigenit të zhvillohet flora dhe fauna në atë region. Pos florës faunës të kemi bukuri dhe të kemi mbrojtje edhe nga djeli, të themi kështë edhe nga ngrohja globale. Por ja që ndodhin anomali në shushrin tonë, ishën ligjet, që tha dhe Zotë Ismet, që mungojnë ligjet adekuate për mbrojtën e pyjeve, mungojnë edhe vullneti i gjykatëve dhe prokurorëve që të mirën me këto qashti, sepse prerja e një lisi, dhe me thonë, humbje madhe për ne dhe për të ardhmen tonë. Në shkojmë me një blok publicitarë, pasaj të këthejmë i sërish në bisedën tonë në studion e TV Opinionit, me mësë fëndonë Zotë Izet Osmanej, inxhinier i Pylltarisë. Momente prallore, pritime të veçanta, lumturi të pafunta, kujtojeni për herë. TV Opinion për herë të parë në Prizren ju ofron mundësinë që përmes kualitetit HD të keni për herë pranë vetes këto kujtime. Gjirim profesionali dasmave dhe ditëve tuaja të veçanta. Zgjidh cilësin, mbaj kujtimet e bukura. Televizioni Opinion, lideri dëshmuar për profesionalizëm. Dhe me këtë reklam të ndërruar miq, paguani faturat e ujit dhe uji është jetë. Ne do të qojmë një gotë uji, Zotë Rizet, se me të vërdetë, uji është jetë, uji është nga natyra. Ashtu si janë, sidomos nga bjeshkët e shtarët, ashtu si janë edhe lisa tanë. Unë i kom disa informata, pak u marrë nga ti, pak nga të tjerët. Për shembull në qytete tjera të Kosovës,
pyjet dëmtohen me mira e mira kubik. Në Prizren ofër 500 kubik. Ju tha se puna e rojtarëve të juaj, puna ekipore që bëni, bashkëpunimi me bashkësitë lokale, me fshatarët, me qytetarët, ka kontribuar që shumë pak të priten pyjet në komunën e Prizrenit. Dhe për këtë mund të na kenë lakmi shumë qytete tjera dhe ndoshta pse jo të vinë në Prizren dhe të mësohen se si punohet. Për mene parë keni bashkëpunim, keni informator. Për shembull nëse unë e shoh një njerëz duke prerë disa liqa dhe ju lajmëroj juve, ju lajmëroj rojtarit tuaj. Unë kom bo keq, a kom bo mirë, a jem spion, sikur që thëshim për para, apo jem njeri mirë? Ata personat që të lajmërojnë rojën e pyllit, apo shërbimin teknikit që janë 24 orë në shërbim, apo mu personalisht, ose policin, nuk janë spion, ata janë adhëtarë. Ata janë që dojnë vendin e vetë, adhëvën e vetë. Sot të dëmtojsh natyrën në komunën tonë, në qytetin tonë, është krim. Dhe ata njerëz që bashkunojnë me ne, pa marrë parasysh, jo vetëm në sektorin e pylltarisë, por edhe me policinë, janë adhëtarë. Për mua, si ekspert i pyjeve, janë adhëtarë. Kjo është mirë që dëgjoj nga ju. Pyet çdo vit, unë isha para disa ditëve këtu në një pjesë të Dulës, ku ishin afro 150 pjesëmarrës, bjeshkatarë, nga OEQ-të të ndryshme, Rotary Klubi organizoi pyllëzimin në një sipërfaqe të zhveshur. Në thuaj pak për këto aksione që bëni edhe ju dhe organizatë të ndryshme për mbjellën e fidanit të reja, veshën e sipërfaqe të zhveshura. Në komunën e Prizrenit janë pyllëzu disa djerrina, disa toka djerrina, lëndina. Pyllëzime prej se kohë që kanë fillu në punë, deri më sot, Komunën e Prizrenit janë pyllëzu dikun 75 hektarë ose 80 hektarë mund të thojmë. Edhe shoqatat e ndryshme kanë marrë pjesë në mënyrë vullnetare, si Rotary Klubi, shoqata bjeshkatarëve, edhe disa shoqata tjera që i kërkoj falje që më kujtohen, kanë qenë bashkë mbi fshatin Lubisht, ku kemi bërë disa herë pyllëzimin e asaj sipërfaqe që është djeg. Ne kemi sipërfaqe të pyllëzume, është një kompleks i cili sa herë të shkoj të ai kompleks e shoh me sytë e mi se si po rritën bretë. Atje është në mëllë dëshare të Kobeni, të Qishme Regjës, ai kompleks është një sipërfaqe për 15 hektarëve. Çdo vit intervenojmë, një fidon që se thotë e zëvëndsojmë. Është duke u bo një kompleks, është duke u bo një ndryshim, se aty janë pyje vetëm tajit, dhe ne kemë fut në mesin të pyjeve edhe Breun, Hormoqin, dhe ajo është një pasuri. Ne kemë pyllëzime edhe në Kogja Balkan, ja 30 hektarë, në Muradem, fshatin Muradem, vitin e kalum, kemi 15 hektarë kemi bo, kemi pyllëzu në fshatin Muradem. Dhe janë 95% janë dzame në fshatin Muradem. Ndërsa si vjetë, këtë vit kemi planifikua 10 hektarë, janë në fshatin Vlashnje të Kodra Vlashnjës, aty do t'i pyllëzojmë. Sigur të kishtë donacione më tepër, sigur të kishtë mundësi më tepër, do t'i pyllëzojmë më shumë hektar? Unë personalisht kam bërë disa përpjekje, me disa miqë e shokë, me disa shoqata, jam përpjekë që të gjaj burime për të pyllëzu gjitha sipërfaqet e zhveshura. Aty ku janë zhveshur, t'i bëjmë me pyje. Zhitë kam dërmen edhe pak të komunikoj me shikuesit tonë. Të ndërruar miq, shpesher kur flasim për diçka të bukur, flasim për ndonjë libër, flasim për ndonjë film, flasim për ndonjë veshje, flasim për ndonjë këngë, ndonjë pikturë, radhëherë flasim për ndonjë listë. Mua më ka ndodhur në bjeshkët e Sharit, apo e përmendi edhe Kogja Balkonit dhe bjeshkët e Kabashit, disa herë më kaftuar, dhe sa isha në Shadran, po isha me punë, hajde Osman përshkojmë, me po të gëzojmë pak, të knaqemi pak. Ka përshkojmë i zetë, hajde me mu. Dhe kom pas rasin të shonë, disa pjesë që tha,
si rritet një drum. Dhe gjithërish isha busqeshën e Izetit, si inxhinier, busqeshën e rojtarëve të pyllit, gëzimin e tyre kur e shihshin si rritet një drum, sikur të rritet një njeri, një qenje. E pyetësh Izetin, thoshte Izet, çfarë knasie po ndjen? Thoshte, më së pyet shumë të knaqemi pak duke shikuar si po rritet. Ti i përjeton këtë, përjeton këtë rritje. Edhe unë, edhe kolegët e mi, ne i përjetojmë këtë rritje. Neve na gëzon shumë kur shohim një zhvillim në pyllet, kur shohim një shtim në pyllet. Shumë gëzohemi. Ndihem të lumtur, ndihem krenar se po i shtohet vendit ton, edhe një pjesë e pyllet, po i shtohen edhe disa drone. Por unë thash edhe një herë se njësia komunale e pyjeve në Prizren ka shumë maksi, ka shumë vështërsi. Por me gjitha tonë, po ja dalim, po bolavacohemi me gjitha, po ja dalim. Dimrit, si është, si e dini dimrit, për shembull, kur unë disë, keni automjetit e mangëta, pastaj veshmbathje, sa e di rojtarët, nuk kanë bashkë adekuat. Për veshmbathjen e rojtarëve, neve na furnizon agjencioni i pyjor me uniforma. Këtë vit janë pajisur gjithë rojtarët me armë të zjarrit, armë gjata, kanë secili rojtar ka armën e vet. Po në sezonin e dimrit damat nuk janë të mëdha se bora i mbulon rrugët dhe nuk depërtohet në pyje. Ne kujdesim në ato zona ku nuk ka borë, aty ku janë më afër se aty i sulmojnë. E verës? Verës jemi në aksion, 24 orë gjithë mbunë. Si vetë kena pasë më pak zjarë më duket në verë? Për fatë mirë, ne Komuna Prizrenit ka dhe turizmin. E ka turizmin malorë shumë zhvillum. Njerës nuk e njojnë dhe nuk e din, se nuk e kanë pa. Ne që jemi teren, gjithë dhe të ishojmë e njojmë. Në kësë sezonën e verës, do më thonë, molet e sharet, grigës lumbardet, dhe të këshpia malore, mund është mi hasë në bi 3.000 vetë, 4.000 vetë, që bëjnë turizm. Dhe për gjithë ato njerës, do të më kujde se ku kanë dhe qatë zjarë, a do të afikin atë zjarë, si po edhe zinë zjarën, sepse shumë shpet mund me dalë zjarën nga kontrola. Kështu që kujdesmi ne gjithmonë 24 orë për pyjet, për zjarët. Na ka ndodhë një rast në tek shpia malore atje, kanë dhezë disa qytetarë, kanë me familje kanë shkur lartë, dhe kanë dhezë një zjarë. Në moment të kanë lënë vetën zjarën dhe kanë arë në Prizren. Për pak ko, zjarë ka fillu të delë prej kontrolit dhe shumë shpete kemi pa tymin, kemi shku atje dhe kemi fik zjarën. Vjetë, vitin e kalumë. Vjetë ishte. Dhe sërën zjarëfikset u shimë? Ne, po është rojtarët e pyllit. Se gjithë rojtarët posedojnë ato bozat e shminës, i kemi, bozat e shminës. Kër është sezona verës, formëm ekipe kujdestare, vetëm për fikin e zjarëve, ku i janë të pajisen me bozat e shminës, bosët e ujit të rrinë të mbushura me ujit gjatë gjithë verës, dhe për çdo rast, ne vrapojmë dhe tek zjarri, zbashku edhe me brigadën zjarëfikësve, të cilët brigada zjarëfikësve e prezident ka do të djemë mrekullushëm, djemë punëtorë, dëgjushëm, dëvyshëm, ku shumë herë kanë rizikua dhe jetën e tyre, kujtohet një rast në të pishat në Ljubisht, dy zjarëfikës kanë rizikua dhe jetën e vetë, për të afikur, zjarën pëllë. Unë këmë bëha dhe në Ljubish, për këmë bëha dhe këtu ka edhe në të kuritiku, por edhe ka pashtriku, ku kanë rizikuar bukur shumë, kanë rizikuar zjarëfikë zëtonë, të shuaj në zjarën që ka plej një pjesë të madhe të drujve. Unë nuk jam kompetent me folë për zjarëfikës, po kam pa se qyteti prezident ka numër shumë të vogëlë tyre. Ka shumë numër të vogëlë në krasim me qytetet tjera. Ashtu si që ka dhe roje. Neve gjithmonë qendra, Prishtina nga ka injëru me një farforme, nga ka injëru. Po e zamë një komunë shumë e vogël, ka ma shumë roje se sa në si Prizren. Kjo është një injërim nga qendra, dhe më në prej Prishtinës. Kanë po se këtu e njësë ma të ndryshë, nuk dëmtojnë shumë dhe asë të ka një nevojë. Edhe zjarëfikës, unë dëgjoj se Gjakova ka 7 zjarëfikës, nësa Prizreni ka 20 zjarëfikës. Nuk e di pse i bëjnë të gjonë, apo
apo I punësoj njerëz të vet, nuk muj me ditë. Po, këte dinë ata që merren me këte, kisha pas dëshirë të di se zakonisht bjesh të shajtjen shumë të pasur edhe me ujna. Ujna nëntoksorë dhe bitoksorë. Sa ndimojnë këto në sipërfaqet e pyetësuara? Bjesh të shajtjet janë të pajisur, do mënë kanë ujtë, sasirat në dhara të ujtë. Këto I ndimojnë fidanëve, pylësimit, gjithë qka I ndimojnë ujtë. Dhe janë njohura, ndërsa ato viset më të lartë, atë bjeshe sharrit, për fatë keqë I ka parku nacional, ne nuk I kemi, onë po thëmë për fatë keqë, ato onë është mirë mi pas parku nacional, ato onë është mirë, mu shtëri parku nacional, mu smadhu, po të këne është jo funksional, për momentin. Dhe mirë është me pasuj, po? Po, ujë është mirë, me që se kam një projekt për zjarët, e kam punu një projekt për zjarët në pyje, Me këtë ujë që kanë malet e sharit, kisha ndërtu disa bazenda edhe disa hidrante në përpyje. Këtë kom dëshirë të di për këtë projekt, pak ma tjepër. Edhe kisha ndërtu disa hidrante, disa projekte, dhe kisha vendosë shenjat se kon është hidranti, kon është pika e ujit, ku sa ma shpet me mush ujin, e kisha shtrinjë edhe rjetin e ujit në përpyje, që të mos malet sharit e kon fjallën, Gjitha pyjët në malet e sharët I kisha bo me rjetë dhe nuk ka pas mundësi mudhezë dhizët, po mundalë për pak minuta dhe mos më bo domë në pyjët. Këte kemi biseduar edhe njerë për këtë punë të indrante. Kam mjaft ujë në bjeshkët e sharët dhe ti e ke bo për të parë në historinë pjore të prezent një program, një plan të mirë, një projekt ku me pas hidrante. A gjithë për kraja? Me të thënë drejtën, unë kam dërzuë ma heret në komunë, në përmjet drejtorit, ishë drejtorit Alismet Qoqaj, nuk kam marë në një përgjigje, e kam dërzuë edhe tek tika turke, një shoqatë, qeveritare ishë, nuk më kanë këthy përgjigje. Ashtë një projekt shumë I madhë, dhe ka punë në atë projekt me jetësu. Kështu që do të përpiqe me gjetë ndë një donator, me jetësu atë projekt, që tjetë projekti parë në Kosovë që pyet të kenë rjetë ujorë për fikin e tyre, sepse ne nuk kemi helikopterë për me fikë një pyllë, që se dhizët nga zjarëj. Për shama në to pjesë, si Pashtriku dhe Koretniku, që nuk kanë ujë, kisha bo pikat grumbullimit. Kisha grumbullu ujë, I kisha bo pikat e grumbullimit, ku ishë grumbullu ujë për shirave dhe aty kishë qëndru depozita toksore. Edhe në kësi forma, I kam bo në projekt, në kësi forma kësha bo edhe shurin e zjarët. Dhe s'kish pas nevoj të lodhemi dhe zërkikës të kthejnë të bartin ujë. Me bartin ujë për prizënit me qunë malat. Edhe shumë shtirë të depërtohet, shumë shtirë të depërtohet. Kjo më pa të pëlqyër, kjo ide, sepse me këto hidrante një, edhe dyta me këto rjedhe që ke para pa, këndej ka bjeshkët e sharit, ujë do të qarkulloj në për bjeshkë, ashtu se ashtu për derdhët ujë, do të qarkulloj në për bjeshkë dhe një djegje të bëhet, atëre ujën e kemi aty. Në basë projekte që e kam bo, zona Gjelbërt, Malë Desharët, Kogja Balkoni, ka mundësi më mbulu me këtë rjetë, edhe nuk kap në e vlerë komoditësat të madhe, po edhe Pashtriku dhe Koretniki, mujmë me depozita edhe ato me I pajis, ku nuk ka nevuje që një zjarëfikës të vjenë prizena ose të sjelin ujë për prizena, në Pashtrik ka bënë Koretnik një zjarëfikësit, kur është ujë. Aja kushton shumë, rruga kushton shumë me zjarën më të përhapës. Koha është të qmushme e vele, sepse zjarën nuk pytë. Kur të pata pytë për Pashtrik, aty jenë lisat shumë të mëdhej dhe ujë nuk ka, por ka vegetacion. Për hisë, kryonë, të thoshtë besa dhe mund të grumbullohet ujë. Unë kam hypë disarën në majtë Pashtrikit atje, në kara edhe gjatë luftës, po dhe pas luftës në punën temë, në profesionin temë, e kam parë në kohë në natës, kër është bo natë, Pashtriku shumë I lakështë. Pre këtë pyve që ka prezirin, Pashtriku është me I lakështim, ka lakështim më të madhe.
e ka ajrin më të lakësht edhe shumë shpet lakështia bjerë në pashtrik. Oshë kjo pse ka vlanë në pjesën Shqipërisë, kreja, po? Nuk e ka mujtë, jo, vlanë është afer, po nuk e di, jo, shumë edhe ajri, edhe nata shumë eftot, në pashtrik është më eftot, se në që da pyet tjera. Po vjen mirë që i dëgjojm këto. Qëllimi i kësaj bisede është të dimë se ku janë pyetjet tona, çfarë janë pyetjet tona, çka duhet të bëjmë për pyetjet tona. Ti vetë se qytetarët e komunës së Prizrenit të vetëdijshëm dhe janë për çdo lavdac, thash 500 kubik dru, ndoshta janë shumë, por nuk janë shumë kur shohim në për qytete tjera, në për komuna tjera që ka me mijëra kubik. Të ndruar miq, qëllimi i kësaj bisede ishte të kuptojmë se çfarë mund të bëjmë ne si qytetarë, çfarë po bën ekonomia pijore dhe çfarë po bën njeriu ynë, inxhinieri ynë së bashku me ekipin e vet që të kemi pije më të shëndosha, që të kemi më shumë oksigjen. Ka shumë projekte që ka të themi kështu në realizim i sipër zotri Izet Osmani, inxhinieri i Pylltarisë, por dash zoti të realizohen. Do të kemi më shumë ujë, do të kemi më shumë oksigjen dhe do të kemi më pak dëmtime të pijeve dhe më pak zjarre. Për fund, ke diçka të shtosh? Unë edhe një herë ju falenderoj juve që më keni ftuar këtu, që qytetarët e Prizrenit ta dëgjojnë, ti dëgjojnë hallet e Pylltarisë, të dëgjojnë për pyjet e veta. Unë nga kjo studio ju kisha drejtue prokurorisë, gjykatës, që mos të luajnë me rastet, sepse po rrezikohet jeta e rajtarit të teknikit, kur një dëmtues lirohet 2-3 herë, po një vepër të madhe dhe lirohet, kjo na dëmton jo vetëm neve si punëtorë të Pylltarisë, jo vetëm neve si njësi pyjore, po e dëmton edhe shtetin e Kosovës, e dëmton komplet Pyllin. Edhe i kisha bën apel që të kenë kujdes me landët, të kenë kujdes me dëmtuesit. Kemi kujdes edhe na të ndruar miq, kur jemi në bjeshkë, mos ta lëm zjarrin pa fikur. Kur jemi në bjeshkë, mos i dëmtojmë liçet. Kur jemi në bjeshkë, të sillemi si bjeshkëtar, të sillemi si njerëz të cilët kemi nevojë për oksigjen, të cilët kemi nevojë për drujt për pyjet tona. Unë pak më parë thash, shpeshherë kam qenë në bjeshkët e Sharit, në bjeshkët e Kabashit dhe shumë bjeshkë tjera me zotri Izet Osmanin, inxhinieri Pylltarisë, dhe kam parë gëzimin e tyre, edhe pse edhe unë jam gëzuar, por më tepër kam pa gëzimin e tyre në fytyrat dhe sytë kur shihshin dhe kur e prekshin një fidan si përritet, sepse ai fidan nesër fëmijëve tonë, gjeneratave të reja, do të sjellë më shumë oksigjen, më shumë bukuri dhe më shumë jetë. Me kaq, po përfundojmë emisionin tonë të dhe të juin të nderuar miq, prodhimi ju shpasurojon. Prodhimi ju është pylli, është jeta jonë dhe pasuria jonë. Të bisedojmë për pyetjet tona duhet gojja shumë kohë, por ne her pas here do të kemi mysafir edhe ekspertët e Pylltarisë, edhe njerëzit të cilët ndajse na bëjmë ndoshta gjumë të rehatshëm qoftë natën apo qoftë ditën, dikush kujdeset për të ardhmen tonë, për oksigenin tonë. Natën e mirë dhe miru të koshim në emisione tjera, prodhimi në shpasurion. Nothing, Jay, walking the game, having a brew, what's up with you?